Çfarë prisni? Do një ndihmë ekonomike e prishë dhe ata që janë sot pensionistët. Nga cila palë kërkoni ndihmë ekonomike? Pala nuk... Pala, ne diskutojmë për palën greke tani. Pala shqiptare në dha një dhurat për dje. Ju dha një dhurat? Jeni mirë njohës më thëmë palës shqiptare? Pa tjetër, kur merë diqka, mirë njohës një. Po nga pala greke, merë një pension në Greqi? Jo, nuk marë. Asin një narkë. Duat ju pyes, se shikoj këtu në fsha që ka pak të rinë. Si është gjëndja në fsha, si është situata? Të rinjtë nuk ka në fshatë. Ate ku ka va të gjithë të rinjtë. Ca në Greqi, ca në Gjermani, ca në Amerikë, janë shpërndarë. Nuk kemi adresa se ku janë, po shumica janë në Greqi. Shikoj që ka pak të rinjtë, ju ndoshta jeni ndër të vetme që shikoj këtu. Nuk ka të rinjtë në fshatë? Ka, për më të shumë të janë në shkolla apo në universitetë. Po, kur mbushet fshati Dervishanit me bashkëmoshatarët tuaj? Besoj më shumë në verë, që vijnë dhe nga Greqia. Kërkesat në gjithmonë janë të pambarim, ta me gjitha të, se cili ka mundjen e vetë dhe do bëjë kërkes në vetë. Ju personalisht? Personalisht gjithmonë ka nevoj për përmirësim, në të dy anët. Përgjithsisht Dropulli ka probleme pak me tapir e tokave. Qëfar probleme shka fshati? Probleme... Ka probleme, po tani nuk bëjnë të gjitha për njërë, për drita më te, për në shuën gjithmonë dritat. Në shuën dritat? Po, po. Në orare i keni? Jo, se kemi me orare, në apriten. Më te për dritat, po. Merni pension nga Greqia ju? S'kemi marë, po do marë. Po nga Shqipëria merni? Marë. 125. Janë të mjaftueshme? Piviste, nuk janë të mjaftueshme.